Matë madhe të kohë se kam kalu me shok, me kolegë, me studenta, edhe e bukura kreta saj kohë ka qenë që ne kemi qenë të pranishëm para studentave gjithmonë me muzikë, Pa. me publik, me atmosferë dhe normalisht kur jemi duar trukit dhe kemi marrë komplimente, kjo ka qenë i mundësi për neve që ta marrim shumë seriozisht, sepse përgjithësit vësa kanë fillu dhe janë rritë, edhe shpesoj që qëndrujmë mirë, normalisht bukura nuk ka fund, po me gjitha ta, jemi në kërkim të së bukurës. A ju pëlqejnë komplimentet? Sigurisht. Të mirat apo të këqijat? I pranojmë edhe të mirat edhe të këqijat. Komplimente të këqija se di që ka. Valla, unë kompliment të keq nazives nuk kisha guxuar me dhon se kjo reagon më një herë. Ose diçka e keqe kur të kthuhet përpara syve. Si reagon ti? Unë shumë më mirë pranoj të keqen më thon para syve se mbas syve. Sa keqen? Do shaf për një përmirësim. Për një përmirësim apo du unë du me ditë një njerëz, domethënë, me më thonë në sy, e jo ma syve, kam, dëshira më është në sy. Do shta kisha bëndo një përmirësim. Se njeri perfekt nuk ka askond, do shta unë i kam gabimet e mija. Gabim e kibe në zife ti, po gabimi kryesor ju ti është aja që kur thirëm në ty marë me në qëzu, në studio, ti zakonisht nuk vjen. Mirë po, mas herës 5 ose 6, kur i organizojmë në gjirimin tonik të nazifës, kur dhja një herë i kryin krejtë kongët. Edhe që atëherë, këtë mlefin që i kemi na, ja falim saj. Unë e franoj si jam pak dëmbele. Jo shumë, valla, jo pak po shumë. Pak, jo shumë, jam pak pasive. Kove të fundit jam pak pasive. Pse? Pasive. A vetë për i lenë këshu punt, anash? E vetë për i la punt, anash. Se njeri ju pak ja bën vetës. Po njeri ju vetës ja bën, po. Sigurisht ja bën vetës. Me sa pesho, e pranoj si jam pak dëmbele. Me sa pesho, kjo është një element i mësyshit. Me fjalë tjera, unë kam dëgju shumë fjalë të mira dhe kam dëgju ka herë kongën e Nazifës dhe me të vërtetë është për çdo kompliment, kështu që ky pasivitet po më mendja që është pak si për punë mësyshit me siguri Nazifën. Dhe Afrini e tha që kur djeni kryin gjitha... Ja, kur djeni kryin krejt. Mirë po, deri sa të vjen studio na, që orientohëm krejt. Po, në ti që i kryi shpejt edhe po. Nuk e kam problem. Mirë kishtë me qenë, si kurse të alëm pak bisedën anash, edhe të njësëm njerë me një këngë të parë. Dhe moha moha gjije, vetë në gajta një gjije, mohë kume qëte bashme djalina, a kje me gjije,